Maturantët vjojnë protestat dhe ankesat pranë universiteteve ku kanë aplikuar dhe nuk kanë fituar. Të shqetësuar se nuk kanë arritur të përzgjidhen asnjë degë apo në fakultetin e preferuar, ata kundërshtojnë skemën e re të pranimeve. Këtë të njëjtë protesta e tyre u zhvilluar para parlamentit. Është hera parë që ndodh kështu, që një nxënës mesatare 9.5 sikur jam unë dhe mesatare e AKP-s 8.7 dalë pas një degë. Unë kapa degën e gjuhëve tuaja, edhe degën e inxhinierisë tekstile, po nuk janë degët që dua. Edhe doja që të aplikoja në raundin e dytë, po nuk kam asnjë siguri për raundin e dytë. E vetmi vend që më ka dalë emri është në privat, po pse unë duhet paguaj lek tek një universitet privat, kur i kam shumë një mundësi ta fitoja atë degë. A kishe shënuar universitetin privat? Po, e kisha shënuar. Të regjistrohesh tek universiteti privat? Duke po se çfarë po ndodh edhe me raundin e dytë nuk kam besim shumë tek raundi i dytë sepse me çfarë po shoh do bëhet sikur i pari dhe do mbesim pa shkollë sepse mesatarja është goxha e lartë. 25.000 janë kuotat e pranimeve në universitetet publike dhe 9.000 në institucionet e larta private, por edhe në fakultetet jo publike. Maturanti nuk mund të hyjë nëse nuk e ka renditur në preferencat e tij. Drejtues të universiteteve deklarojnë se të rinjtë jo fitues duhet të presin pas 20 shtatorit kuotat bosh dhe raundin e dytë të aplikimit, por rektori i Universitetit Politeknik jep sqarime se si duhet veprojnë kandidatët fitues të raundit të parë dhe çfarë humbin nëse refuzojnë degën e fituar. Në fund të fazës së parë bëhet regjistrimi online, thuhet, ose me dosje, dhe regjistrimi me dosje do të thotë që është regjistrim përfundimtar dhe i heqë të drejtën kandidatit për të vazhduar procedurën e mëtejshën për zgjedhjen në një degë tjetër. Kështu që nëse kandidati kërkon që të vazhdoj procedurën për të konkuruar në kuotat bosh që mbeten pas fazës së parë ose pas raundit të parë, duhet të mos bëj regjistrimin në fazën e parë. Regjistrimet për kandidatët fitues nisin pas 11 shtatorit pasi të jetë shpallur lista përfundimtare, ndërsa pas 20 shtatorit universitetet publikojnë kuotat bosh për të nisur raundi i dytë i aplikimeve. Edhe nëse pas këtij raundi mbeten sërish vende të lira, atëherë nuk do të ketë një fazë të tretë, por spostim të listës nga çdo fakultet deri në plotësimin e kuotave të përcaktuara prej tyre.